Përshëndetje, mirë se erdhët. Ritakohemi së bashku, jemi në News 24, nisim puntatën e ditës së sotme me një temë që gjithmonë ka interes në rritje në fakt. Sa herë që flasim për rrjetet sociale, nëse dikur ishte thjesht një faqe që e përdornim me atë rrethin e ngushtë të miqve, ku mund të shkëmbeni maksimumi edhe ndonjë mesazh, tani më rrjetet sociale, kryesisht Instagrami, por edhe shumë të tjerë, TikTok e të tjerë me radhë që poshtohen dita ditës, kanë synime më shumë se sa thjesht rrjet social. Pra një pjesë e mirë e tyre janë kthyer në faqe biznesi, tashmë një pjesë e mirë e dyqaneve tregtojnë vetëm online. Është mënyra më e mirë për të promovuar veten tonë, punën tonë, produktet, biznesin e të tjera me radhë, pasi mjafton të kemi telefonin në dorë dhe ne nuk bëjmë një postim vetëm për treguar ku diun kremin e radhës, por kemi përpara një audiencë që është klientela jonë, e cila do të na blej, do të na fuqizohet me kalimin e kohës, por të gjitha këto kanë edhe ato sekretet e vogla. Ndaj në temën sot e kemi quajtur truqja Instagrami, rrjetet sociale gjithashtu. Dhe si ta kthejmë të gjithën këtë në punë, duke punuar nga shtëpia apo duke bërë edhe një punë të dytë paralelisht. Kemi eksperjenca personale për të ndarë në studio, kështu që do mundohemi të ndajmë edhe me ju, pse jo të mundohemi edhe të kuptojmë pak se si të bëjmë lek nga rrjetet sociale. Në fund kështu konvertohet e gjitha në të bërit lek. Ju prezantoj me Rasula si përmarrëse, mirë se u riktheve në këtë studio. Faleminderit. Ty për ftesën. Kënaqësi gjithmonë të kem në studio Vanessa Koka, unë po e prezantoj si menaxhere e rrjeteve sociale dhe freelancer, edhe pse ke një punë fizike ndër të tjera, jo vetëm të punuarit nga shtëpia. Mirë se erdhe. Mirë se të gjeta. Do të thotë mjaftoi vetëm shtëpia, duhet një destinacion fizik. Është nevoja e bizneseve, kështu që pse jo të përshtatemi me to. Okej, okay. Por aq kosa funksionon edhe duhet, pse jo. Gerta Steifulla, blogere, gjithashtu si përmarrëse, blogere për ata që të ndjekin virtualisht, por shumë prej tyre të njohin edhe fizikisht, ndaj biznesi yt është më shumë se sa thjesht virtual apo jo. Faleminderit për ftesën. Kënaqësi të kem në studio. Do doja ta nisim bisedën me eksperjenca personale, që do të thot faqet tuaja. Era, nisim bashk, ka nisur si një faqe Instagrami personale dhe më pas është kthyer edhe në punë apo është hapur pikërisht me qëllimin për të qenë një lloj biznesi online? Jo, realisht, nga që kam dy faqe dhe të punës dhe të timin personale, që zakonisht personale në fakt nuk mendoja që gjatë kalimit të kohës mund të taktheja në biznes, por që ka ndodhur gjatë kohës për ju dhe së timet të shtatzanis, deri në lindjen e djalit, ku në jepja shumë informacione, rreth më mësis, lindjeve, dhe tani kam filluar shumë, por jape edhe receta për bebe, duke që nëse ka një kërkes në rritje, është vërtet dhe një ndimes shumë e madhe për sa i përket nënave, se të gjitha vuajmë për këtë pjesë, çfarë të gatuajmë. Dhe duke qenë se kjo ka pasur një feedback shumë të kënaqshëm, unë kam pasur realisht dhe jam shumë e lumtur që hyra dhe po e vazhdoj këtë lloj gjëje, dhe është aty kam gjetur dhe veten madje duke dhënë receta dhe kam pasur ndjekshmëri më të lartë dhe kam pasur dhe, si të them, rritja e Instagramit ka filluar dhe po kthehet posaçërisht në atë që unë kam dashur më përpara, që realisht ne si blogere mund të quemi, të paguhemi një ditë dhe të na vlerësohet puna që realisht ne bëjmë. Aha, por kjo ka ardhur rrugës. Po, rrugës. Nuk ka nisur nuk ka qenë me qëllim që në fillim, por rrugës ka ardhur dhe e kemi kuptuar dhe më shumë këtë gjë dhe normalisht ta ndjekim nga pas. Ne e kuptoj. Por dhe të ka orientuar, absolutisht. Sepse po themi dy vite më parë nuk do e merrje ndërmend që mund të postoje. Jo. Jo, realisht edhe kam qenë gjithmonë e stepur në këtë pjesë, por duke parë që ndihmoja vetën, ndihmoja edhe shumë ndjekset e mia dhe thash, ok, këtu jam ok dhe duhet ta vazhdoj. Të merr shumë kohë sot që e mendon që ke edhe një bebë të vogël, do me thënë marrëdhënien me rrjetet sociale si e ke? Është të thoni hapur apo kur ti ke kohë do të merre telefonin? Jo, realisht tani do me thënë që djali po rritet, e kam gjetur më shumë kohën se sa në muajt e parë kur koha ime ishte shumë e zënë, duke qenë se kam filluar ta menaxhoj shumë mirë këtë pjesë dhe realisht kam shumë kënaqësi, do me thënë në momentin që vendos që të bëj diçka për diarin, dua andaj pa tjetër me ndjekset e mija. Dhe e bëjmë shumë qef dhe gjatë gjithë kohës jam po thuaj se aty. Të duke se një farë detyrimi, kur ti di që aty janë aty pikërisht për këtë gjë dhe për një postim tjetër. Por realisht. Si e ke raportin personal me rrjetet sociale? Pa e parë si punë dhe pa e parë këtu ku ke arritur tani? Para se të bëja këtë punë që jam duke bërë, unë nuk isha një Instagram. E di që është shumë e çuditshme. Nuk ishe fare Instagram. Po. Pra flasim sa kohë përpara? Për gati 2-3 vite,
Nuk kam pasur Instagram. Instagram ishte në kulmin e vet. Ti nuk e kisha një adresë ende. Realisht. Edhe pastaj kur por gjithmonë gjeja veten duke menaxhuar profilet online të bizneseve ku un kam pas punuar si adoleshente. Edhe pastaj, pasi u shkëputa nga një punë tetorarshe, mamaja ime më tha që mund të fitoja para, edhe mund të menaxhoja Instagrame, edhe kishte gjetur një kurs online që e bën, mund të më mësonte si ta bëja ta ktheja këtë gjë në profesion. Aty lindi Instagrami. Dhe duhet thonë ka lindur vonë, se 2-3 vite më parë Instagrami ka qenë shumë se ç'është tani kam përshtypjen, se nuk ndoshta vetë TikTok-u mund të ketë qenë në fillimet e veta, se kam të qartë vitin e fillimit të tij, megjithatë Instagrami ishte në kulmin e vet të postimeve apo të kthyerit në një lloj biznesi që të kthen të jepte edhe para ndër të tjera. Po, e vërtet. Ishte i vështirë, si, jo, s'ka gjë rëndësi ka që ka nisur në kohën e durë të me qëllimin e durë. Kur duhej, eksaktësisht. Nuk ishte e vështirë, sepse është pasioni im i fshehtë. Do me sa nuk është se është, një profesion që më fitoj të ardhura, por është një pasion. Puna me Instagramin e dua shumë edhe më ndihmon, më bën, kjo pasion më bën që ta kem punën më të lehtë. Është shumë e lehtë. Gjithë procesi i të paturit, i të krijuarit një prezencë dhe më pas i të ngriturit të kësaj prezence, deri aty sa që tashmë unë gjithë klientët e mi fitoj vetëm në Instagram. Nëse nuk do të kishte bërë një trajnim, një kurs, siç ti e quan, do të ishe në këto nivele që je sot, pra ne mund të mësojmë të jemi të aftë, vetë ta menaxhojmë faqen tonë si një profesionist edhe pa u trajnuar më parë, duke lexuar në internet apo duke marrë informacione, apo pse jo edhe këshillat që ti ndan me ndjekësit e tu? Po, mendoj që ka pafund informacione. Mjafton që ne të duam ta kemi një synim të qartë edhe mund ta bëjmë këtë gjë. Megjithatë, nuk e ulim dot vlerën që trajnimet i japin dijes apo mënyrës së të menaxhuarit. Një person i trajnuar gjithmonë do jetë më i avancuar se dikush që e ka mësuar në mënyrë autodidakte. Ne e kuptoj, pra të ka vlejtur. Pa tjetër. Kërë si ka njësur në rastin tëndë? Është një taj Gjosi Vanesa. Unë madje kam më shumë vite që nuk kam pasur Instagram dhe as Facebook diku të 6 vite. Isha nga të pare që kisha Instagram, dhe pëstaj mu duk gogja humbje kohë, në momentin që une kisha vetëm për arsye personale. Dhe më në kohën që ne flasim, une kam hapur Instagramin për para një viti e gjysëm, dhe kam shfrytzuar direkte për biznes. Do me thënë, Instagramin personale përdore shumë pak, e mbylle të berte kohë, dhe nuk të jepte asgjë, po themi? Thjesht ishte humbje kohë për mendimin tim. Një pjesë e madhe e ditës mua më ikte duke bërë scroll në Instagram ose në Facebook, kështu që ishte vendim i dur për ta hequr dhe për t'u rikthyer në një moment të dytë me qëllime të qarta. Kështu që sot që flasim, ka një vit e gjysmë që un kam Instagram dhe TikTok dhe ka ecur goxha mirë. Ka ecur goxha mirë. Do të thënë tani nuk e quan më humbje kohë. Absolutisht. Është puna ime. Kam pasur një punë tetorarsh dhe pas një viti me Instagramin e hapur, u detyrova të bëja një zgjedhje midis punës në zyrë dhe Instagramit dhe zgjodha Instagramin. Ah, okay. Kështu që i bija mes rrogës tetorarsh dhe rrogës së Instagramit zgjodha Instagramin. Nëse e shohim se punë duhet bëjmë dhe ca llogari në fund, se çfarë na jep. Sigurisht, është bilanci ekonomik, kështu që. Përveç bilancit të kohës, është dhe bilanci ekonomik dhe Instagrami sjell të ardhurat. Mjaftueshëm për të konsideruar një rrog. Ndërkohë, ti punon nga shtëpia në pjesën ndërmuese të rasteve apo kudo që je, mjafton të kesh internetin me vete edhe? Po, mjafton sot është shumë e thjeshtë për akses në rrjetet sociale. Mjafton në interneti dhe dy duar, themi ne. Kështu që një telefon e kanë të gjithë dhe ti mund të postosh në çfarëdo vendi që ti të jesh. Kur unë kam hapur Instagramin, unë faktikisht nuk kam qenë fare në Shqipëri, kam qenë në Turqi dhe madje kam qenë në spital. Dhe po. Okay. Dhe Instagrami i biznesit tim është hapur pikërisht në dyert e spitalit. Sa e çuditshme është, në fakt kjo është e bukur dhe shumë e çuditshme, që ne kemi mundësi të shohim gjithë botën nëpërmjet telefonit, e ndërkohë mund të postojmë çfarë të duam, kur të duam, si të duam, ndërkohë mund të jemi, siç edhe Gerta thot, në një ambient spitali apo. Prandaj thuhet që në rrjetet sociale nuk postohet asnjë realiteti, thjesht ajo foto që është bërë në momentin që ti mund të jesh shumë e lumtur, atë mund të postosh. Pastaj jeta më pas është diçka shumë e errët që në rrjetet sociale nuk mund ta nxjerrim dot. Por që edhe pse tentojmë.
Tentojmë. Okej, sa të vërtet duhet të jemi? Ndalojmë pak këtu. Tani të dua si profesioniste. Pra, nëse ty të vjen një pyetje, sa i vërtet duhet të jem në rrjetet sociale? Pra, duhet të mbaj atë arkivën time të fotove të lumtura, të bukura dhe të prezantoj vetëm ato, apo duhet të jemi real? Sikur ka qenë një debat goxha i fortë vitet e fundit. Pra, duhet postojmë foto edhe pa make-up, duhet postojmë foto edhe kur jemi të lodhur, të stresuar, të mërzitur. Pra, boll më me këtë jetën e bukur e të shkëlqyer të rrjeteve sociale. Çfarë këshillon? Çfarë është e vërteta? Gjithë ne dimë shumë mirë se si është jeta reale. Mm-hmm. Ne përballemi me situata të ndryshme, me sfida, me çaste të lumtura, me lodhje, me arritje dhe me suksese me dështime. Të gjitha pjesët e dimë shumë mirë sepse i kalojmë çdo ditë. Edhe pse shumica dërmuese zgjedh që të transmetoj vetëm momentet më të bukura, është bukur për t'u parë. Por këshilla ime është që jemi sa më real, sidomos nëse e konsiderojmë Instagramin një mënyrë shumë të mirë për të bërë biznes. Kështu që është fantastike. Unë gjithmonë këshilloj në Instagramin tim edhe klientët e mi, është një soj si jeta reale. Nëse ne trajtojmë të tillë, është e sigurt që do kemi shumë shumë sukses. Por nëse ne preferojmë që të përcjellim vetëm momentet e bukura, këtu po e sqaroj, nuk është të thënë që të përcjellim negativitet. Po, se kjo është jetë gjë pastaj. Mos ta ngatrojmë. Po. Jo. Ja. Po. Shabrita, kundërshtoja. Jo. Sepse ta sqaroj. Okej. Jo të tregojmë sëmundjet, probleme, jo. Të përcjellim gjëra të bukura, po pa i bërë shumë të bukura, ajsa të kalojnë në nivelin e falsitetit. Ne kuptoj. Por që, jo, unë doja të thoja sepse po të përcjellim gjithçka që mund të na ndodhi gjatë ditës në Instagram, do jetë edhe për njerëzit shumë e mërzitshme, sepse në momentin që ti mund të dali profili jot gjatë kohës që aty hedhim gjëra gjithkohës të mërzitshme ose gjithçka çfarë mund të na ndodhi në jetën tonë, atëherë nuk do ketë absolutisht as edhe një lloj interesi për të na ndjekur ose për të motivuar. Jam shumë dakord që duhet të hedhim edhe gjëra të cilat nuk janë gjithmonë të lumtura ose nuk kemi në mundin tonë më të mirë, por që edhe të hedhim gjëra të cilat mund t'i trishtojnë njerëzit, jo, absolutisht jo. Nuk isha duke thënë këtë, që ta sqarojmë, që mos të keq interpretohet. Por realisht, nëse ne do tregojmë vetëm fotot tona nga pushimet, vetëm çastet më të bukura, është shumë e këndshme për t'u parë, shumë e këndshme. Por mos ta harrojmë 100% e vërtetë, se fundi askush nuk e ka atë jetën kaq vaj nga mëngjesi në darkë për 12 muaj. Mendoj që secila nga ne ka pas një rast që ka hedhë veten pa filtra, të lodhur, edhe mund nuk e di për ty. Ti ka e qenë nesër më. Gjithë kohën ti thënë që bëj me sepse se ti je me gjëra me absolutisht, por me gjëra. Në fakt era është ndër ato mamaj që të gjithë procesin e kthimit të peshës në normalitet pas lindjes e ka ekspozuar rregullisht në rrjetet sociale. Kështu që kam përshtypjen që ka qenë një motiv shumë i madh për dhënat e reja që kanë qenë edhe ndjekësit e tua në atë periudhë. Realisht po. Unë jam gjithmonë ajo që ju jap mundohem realisht sepse jo gjithkush mund të një lloj balance, por që unë mundohem të jem shumë realiste në rrjetet e mia sociale. Pra, këtë doja që të thoja. Por jo 100% realiste, sepse bëhet e mërzitshme, por patjetër, jam dakord. Deri në një moment jam realiste shumë. Do thoja 99% të rasteve jam realiste. Jam shumë dakord me vajzën, sepse jeta jonë është shumë e rëmbyshme. Jemi gjithkohon të zënë dhe Instagrami është bërë një luftë të madhe për të tërhequr audiencën. Gjithkush do që të marri vëmendje ose followersa. Por në momentin që ti je njësoj si masa, pra ti ke po të njëjtin jetë, unë mendoj që njerëzit nuk kanë çfarë shohin sepse tashmë janë duke jetuar një jetë plot me halle, plot me strese. Dikush ka fëmijën që është thëmur, dikush tjetër mund të ketë një familjar. Kështu që ata duan diçka të këndshme për t'u parë. Nuk po them të dalim jashtë realitetit, por realiteti duhet të jetë në grimca të vogla dhe i moderuar. Në momentin që ti je e prekshme, je pjesë e të gjithë njerëzve, por në momentin që shfaqesh në rrjetet sociale, ke një imazh brenda një far kornize. Kjo është, mendoj unë, një çelës për të qenë një sukses shumë në Instagram. Domethënë, nuk ka nevojë që ti të jesh 100% vetvetja. Por i moderuar me veten. I moderuar, të jesh brenda një far kornize, mos të dalësh jashtë kornizës, gjithkohon i qeshur ose gjithkohon i lumtur ose gjithkohon i bukur, por me grimca të vogla. E kuptoj. Kush është, cilat janë pyetjet më të shpeshta që të drejtojnë Vanesa? Pyetjet më të shpeshta lidhen
Audienca që më ndjek janë kryesisht biznese, kështu që pyetja e tyre më e shpesht është si ta krijojmë kontentin, si të kem paraqitjen më të bukur, si të marrë ndjekës. Do ndalojmë këtu edhe gjatë. Pa fund, si të kem më shumë followers, jo si të kem më shumë shqipje. Jo, se në fakt në kjo numri i ndjekësve, jo do mës dëshmërish për këtejet në numër shqitjesh, apo jo? Kështu që pyetja e dur do t'ishte si të kem më shumë shqitje, jo si të kem më shumë ndjekës. Që nga personat ndoshta nga ju që e keni biznes ose gerta, ok, na intereson numri followersve, është shumë i rëndësishëm për të fituar besimin e audiencës. Po, është një tregues. Pse e them këtë rëndomt, jemi përballur me fenomenin e K-ve, e quajmë ne, 10K, 20K, 30K, dhe në fillim ishte një prirje që kush ka ndjekësit më shumë është më i besueshëm. Pastaj, por ka ndryshuar edhe kjo, po, si. Pa tjetër, në momentin kur u fut në loj blerja e followersve, atëherë, kaloi audienca, njerëzit që na ndjekin nuk janë aq të panjohur, kështu që ata mund ta dallojnë shumë mirë tashmë që dhe një biznes, një profil me 500, 1000, 2000 mund të jetë reale dhe mund t'i ofrojë një shërbim të mirë. Por sa më shumë ndjekës, themi real, është aq më shumë edhe shansi për ne që ne të kemi klient potencial. Është diçka shumë e mirë që e duam. Ne jemi këtu. Ne dallojmë ne një faqe apo një profil biznesi apo individi që ka një numër real ndjekësish dhe jo të blerë. Po, mund të dallojmë nga disa faktorë. Fillojmë nga numri i like-eve nëpër postime, nga views-at. Unë sugjeroj gjithmonë që të shihen views-at nëpër video. Sidomos te videot Reels, ato nuk mund të blihen. Ato nuk blihen dot. Nuk mund të blihen, Reels-at as nuk mund të bëjnë sponsorizim, kështu që nëse një profil ne futemi dhe shohim që ka shumë, gjithë pjesa dërmuese e videove, ka numër të konsiderueshëm, e dim shumë mirë që ai profili ka followersit real. Patjetër mund të ketë disa luhatje, sepse edhe ato janë halk më vete, që dhe atje ka disa sekrete se si të kenë më shumë views, por janë një faktor shumë i mirë. Tani këto sekrete zëna i thua është tine? Po, të t'jë them disa. Në i thua ishtë. Dhe ma më shkëndë mundia që një individ mund t'hapi 10-20 profile dhe kështu mund të shtoj dhe numrin e këtë ju në... është kjo një ndër? Nuk me ndoj se dikush ka kohë që ta bëj këtë. Nuk e di, nuk me ndoj, nuk e ka me nduar ndo një në këtë formë. Po, kështu ishte për fikimi. Që të rrisë numër Po ku do t'i binte në sy ai numër viewers, po ato nuk janë real. Si nuk janë real? Nëse një individ ka 10 adresa dhe i futet punës... E shef nga të 10, apo ke janë 10? Ja, unë të tia. Pa i mund të ketë 20.000 ndjekës, më kupton, ti nuk mund të hapësh 100 account. Tre sekrete prillsat. E para duhet të jenë tek nishi, e quajmë ne, ose tek tema e biznesit që ti ke, mos të dalësh jashtë temës, mos të mbasësh fokusin. E dyta duhet të ketë muzik trend, muzika. Mos si ta dalloj muzikën trend, mund të bëjmë scroll te Reels-at, kush është më e dëgjuar është trend. Kështu që nëse përdoret i jep një ekspozim shumë të mirë Reels-ave, edhe të shpërndajmë atë pozitivitet. Që të vi tek biseda e mbarshme. Mirë është të jemi vetvetja, mos të shtiremi. Ne mund të dallojmë shumë lehtë nëse e bëjmë këtë gjë sa për të shtirur. Kjo është ideja. Ndikon shumë tek Reels-at që ne bëjmë. Akoma më shumë nëse ne dalim me fytyrën tonë, edhe kemi një biznes që e drejtojmë. Kjo lidhet direkt me besueshmërinë te klienti, fytyra, me blerjet. Kështu që kaq po ju them. Kaq do ta duaj pastaj. Sa për këtyre i respektoni? Era edhe Gerta? Jo, jam shumë dakord me të gjitha gjërat që tha vajza. Unë në fakt, duke qenë se menaxhoj dy rrjetet e mia sociale, siç janë Instagrami, si të punës ashtu dhe timen personale, dhe gjithmonë shikoj për shembull këto Reels-at, nëse unë e disa foto të cilat janë të kuruara në detaj, shikueshmëria aty nuk është një lloj si tek një reel që kam krijuar shumë thjesht, me një muzikë shumë të bukur, me një sfond shumë interesant, që nuk është i guruar në detaj, dhe shikoj që aty shikueshmëria e vjesme vazhdon shumë. Ndërsa te kjo që kam kuruar në detaj, nuk ecën dhe shikueshmëria nuk është aq e lartë. Më ndodh tek të dyja në fakt, se tek imja personale dhe prandaj vetvetja duhet të jesh në shumë raste. Funksionon domethënë. Po absolutisht që po, realisht funksionon shumë.
Prandaj gjithmonë unë mundohem që tek faqja ime personale kur hedh receta apo diçka informacion, mundohem ta bëj sa më të thjeshtë që të jetë shumë e kuptueshme edhe për ndjekësit e mia, sepse nëse hedh diçka shumë të trilluar, nëse hedh diçka të pamenaxhueshme dhe të pa organizueshme, nuk mund të ta kuptoj dhe ndjekësa se çfarë dua të them ose çfarë duhet të bëj në këtë rast. Mundohem që të jenë shumë detajiste, por shumë thjesht, pa u egzageruar. Kjo është gjë që kam filluar. Gjertë, bashkë thehemi, me që të shkë në reklama, dhe mos të talo në mes fjalin, në zgjero pas publicitetit. Kthehemi shumë shpejt. Jemi rikthyer në studio në pjesën e dytë të emisionit, të ndërpreva, nëse e mban mend, nëse jo kalojmë te pyetja tjetër. Po, e mbaj mend. Përveç atyre tre keçkave të vogla që tha Vanessa për të bërë reelsat viral, u mendoj që është edhe dhënia e informacionit. Përveç se produktet apo vetes apo rrobave të tua që ti do të ekspozosh, mendoj që mund të përcjellësh edhe një mesazh. Në momentin që ti reelsin e shoqëron me një informacion që është i munguar në audiencën tënde, mendoj që kjo gjë bëhet shkak që ai të ndahet në audiencën tënde dhe kjo gjë e bën reelsin viral. Mendoj që është një kleç goxha e mirë ose një hile shumë e mirë për reelsat. Të gjitha këto informacione të dashur ti marrësh gjëkundi apo puna të ka mësuar vetë? Duke ndjekur social media manager. Aha, do të thënë hilet e tyre e munduar që ti bëj të mia dhe ti zbatoj në biznesin tim. E kuptoj. Pra, është e nevojshme të merren disa informacione. Absolutisht, në mendimin tim është e nevojshme të kurthen goxha kohë. E kuptoj. Numri i ndjekësave, pyetja është për të dyja dhe pastaj do na tregosh si ti shtojmë. Sa është i rëndësishëm apo sa të jenë, le të vinë dhe të ikin, ç'i rëndsi ka? Flasim në rastet e sotme, duhet të jetë i lartë, sepse, si që tha dhe vajza, ato bëjnë besueshmëri më të lartë në atë që ka ato ndjekin. Por, realisht, ndihesh më mirë kur ke një numër ndjekësësh real, të cilët janë gjatë kohës aktiv dhe që të motivojnë për shumë gjëra. Mua më... Ta them, në këtë kohë, për shembull, më mjaftojnë ato që unë kam dhe nuk dua asnjëherë që të kem apo të shtoj, të cilet janë fake, nuk i dua dhe faqja ime tani për tani për momentin është 100% real dhe jam jashtëzakonisht e kënaqur me këtë ndjekshmëri që kam për sa i përket të dy punëve që unë bëj. E kuptoj. Nuk është se e ke çuar ndonjë ndërmend, ti blesh apo të rrisësh numrin, jo. Sado për shembull punën që unë kam, janë shumë të besueshme tek pjesa e klientit dhe ato janë real. Sa do të që të blej unë përsëri, çfarë do synoj që të arrij. Thjesht jam okay me aq sa kam. Në rastin tënd, Kerta? Ndaj të njëjtë mendim. Followersat janë të rëndësishëm, por nuk janë gjithçka. Sidomos për ne që kemi biznes, është thjesht një numër që krijon besueshmëri tek të tjerët. Ndërsa për ata që janë pjesë e audiencës tonë, mendoj që më mirë të jenë pak dhe real, sesa të blerë. Ekziston shumë, sidomos ky fenomen për biznes ose për blogger që blejnë followersa, dhe mendoj që nuk ka asnjë benefit përveç rritjes së besueshmërisë tek pjesa tjetër e audiencës. Por mendoj më mirë puno me audiencën që ti e ke dhe shndroje në blerës apo klient potencial. Në tjetër, nëse ty si biznes do duhet të kërkosh ku diun një blogere për të bashkëpunuar apo një imazh caktuar, sigurisht që numrin e ndjekësave të shohësh, pra në një farë mënyrë ndikohemi nga kjo. Jo gjithmonë, më mirë shef insightset ose pjesën e angazhimit që ka vetë profili, se sa njerëzit mund të shohin storyt, vajzës që unë duhet të bashkëpunoj, ose influenceri që unë duhet të bashkëpunoj, se sa like, save merë në për profilin e vetë, në për storyt apo në për postimet e veta, se sa numri i followersave. Mendoj që ka ardhur gabim kjo gjëja dhe është ngritur e tillë. Kështu po funksionon ende, edhe pse ka funksionuar realisht ashtu. Tani jo. Ndërsa tani jo, nuk po funksionon ashtu. Po të thoja unë përpara se të tanini më tepër Instagramin dhe të kishim më shumë informacion për sa i përket Instagramit dhe jetës blogereve dhe shikueshmëria që ato kanë, unë do thoja që atëherë nuk e kam pas kuptuar. Ndërsa tani, për shembull, nëse më duhet të bëj një bashkë punim për sa i përket biznesit me një blogere, unë gjithmonë hap pjesën e reelsave dhe likeve që kanë në foto dhe shikoj që shumica
është për të ardhur keq realisht, por shumica i kanë fallso. Dhe nëse do të duhet të bësh një bashkëpunim me atë, në mënyrë direkte unë stepem dhe tërhiqem. Shikoj që kam shikueshmëri më reale unë që bëj faqja jote personale. Absolutisht, sesa një blogere që ka mund të ketë shumë emër, por që nuk e ndjekin njerëzit dhe është detyruar që t'i ble. Ama kjo nuk është gjë e mirë. Sidomos për ne biznese që duam të kemi marrëdhënie biznes-biznes me ato. Do ketë një kontratë, do ketë një pagesë, do të kthehet një lloj pune. A, doja të citoja pak dhe pjesën e pagesës, se duke qenë se pjesa e rritjes së followersave ndodhet rëndom, do thoja tani në pjesën e Instagramit, dhe përpos rritjes së followersave, ato rrisin edhe pjesën e pagesës. Por që pjesa e followersave është fake, dhe pse duhet të arrisin pagesën në këtë rast? E po sepse ka paguar për ato followers, se kështu është deri leku diku. Jo, por vjen një moment që njerëzit fillojnë dhe kuptojnë. Tani pjesa më e madhe, për të thënë 90% e shoqërisë e shqiptare kanë filluar të kuptojnë pjesën e Instagramit dhe gjithçka që mund të transmetojnë blogerët apo shumë VIP të tjerë, të cilët mund mos jetë dhe reale, të them të drejtën. Ndodh në shumicën e rasteve, nuk e di nëse gocat e kuptojnë shumë mirë këtë pjesë, por mbështetje nuk e di se sa e kam tani. Kjo ka ndikuar negativisht tek puna influencer, sepse ka rënë shumë besimi që kanë si njerëzit e thjeshtë që i ndjekin, si ndjekësit e tyre, po dhe ne si biznes. Sepse në momentin që të gjithë kanë mbi 50k, apo mbi 100k, apo ndoshta edhe më shumë, janë të gjithë njësoj dhe feedbacku që ne na vinë nga të tillë influencer është shumë i vogël në mos i pa përfillshëm. Ne e kuptojmë. Krasuar, që është një investim i kotë në këtë rast. Është një investim i kotë dhe ndoshta në mes të tyre mund të ketë dhe influencer real, me ndjekës real, por është bërë shumë e vështirë për ti detektuar apo për të spikatur nga i gjithë lëma e kësaj gjëje. Tani na i thuaj pak pa. Kështu nga trena, thjesht. Po pa, të qenurit influencer ka një është profesion po e quajmë shumë i mirë, sepse të bën ty që të kesh ndikim tek audienca jote dhe të kenë besim tek ty, edhe krijohet një connection shumë e bukur. Por e kanë keq përdorur shumë, deri aty sa edhe nëse dikush e bën realisht shumë mirë si profesion, nuk duket më. Nga kontakte që kam me klientët e mi nga bizneset, është shumë e vështirë dhe aty ku më përpara besonin tek personat që kishin shumë ndjekës, bashkëpunimin, tashmë po kërkojnë mikroinfluencer, persona që nuk kanë shumë ndjekës, sepse e dinë që ato do të janë në fillime, do ta bëjnë punën shumë mirë edhe do kenë një feedback. Atë për të cilën do t'i paguajnë. Edhe mund ta quajmë edhe e mirë edhe e keqe në të njëjtën kohë, po më shumë është për të ardhur keq që po keq përdoret edhe pjesa e influencers me pagesat. Edhe me çfarë bizneset marrin mbrapsht. Aha. Që mund të përmendni pak shifra pagesash? Po, u variojnë? Fillojnë nga 150 euro e deri në 5000 euro. Deri në 5000 euro. Te VIP-at. Për të postuar çfarë? Një story, për të për një postim, ndoshta edhe për storyt, varet sepse influencers kërkojnë formojnë paketat të ndryshme për shërbimet e tyre, por përsëri si shifra në kur shohim atë që japin nuk janë okay. Tani këto shifra i ka vendosur tregu, i ka vendosur konsulentët apo i vendos VIP vetë se kaq mendon se vlen. Unë nuk mendoj se në Shqipëri ka konsulent, duhet që të ketë, duhet të kenë profesionist që të vendosin çmimet e tregut. Po. Mendoj që rregullator, ëh, se në fund i bie se si vendos, e shet veten ai sa mendon. Mendoj që është formuar si rregull i fshehtë ose nën Z pjesa e çmimeve, duke pyetur, duke takuar njëra tjetrën sapo shkon, sapo. Ka ardhur nga jashtë? Po. Mendoj që ka ardhur nga jashtë pagesa. Pjesa e pagesës, po jo çmimet. Çmimet pastaj formon tregu këtu me njëri tjetrin. Pjesa e çmimeve, mendoj që i kërkojnë atë lloj standardi si jashtë. Po ndërkohë që tregu ynë ajo çfarë ofrohet ose ajo çka përthithet me të drejtën, se ndoshta ai mund të ofrojë një postim shumë të bukur ose një reel shumë të bukur, po sa përthithet nga audienca ime. Dhe në fund un dua shitje. Pa, në sensin un jam biznes dhe dua shitje ose dua numër ndjekësish, të më rritet numri ndjekësit nga bashkëpunimi që kam me influencerit. Dhe kjo nuk ndodh. Nuk ndodh. Por mendoj që është marrë vetëm pjesa e pagesës nga jashtë, po jo mënyra se si punohet.
Kështu që secili merr atë që i intereson në fund. Atë që i intereson. Bën të veten atë që i bukur. Ajo që unë të shtoja është pjesa e VIP-ave që ndoshta e kanë rritur pak edhe me të drejtë se kanë një emër që kanë punuar, por përsëri ajo çfarë unë do të këshilloja do të ishte një studim i mirë i influencers. Biznesi duhet të bëjë një studim tregu, realisht. Cili influencer do t'i shërbente shumë mirë për nishin, për që e prapë, për temën e biznesit që ka, në mënyrë të tjilë që para që të paguaj të kenë feedback, të kthehen mbrapsht në një farë forme. Po, në fakt, do e të shtoja dhe pjesën e VIP-ave, sepse unë kam koj që jam në biznes, dhe i një po thuaj se shumë mirë, një pjesë shumë të madhe, dhe doja të dilja të shuma, ne kemi paguar shumë, kushtë shumë e lartë që ke paguar? 2.000 euro e kam paguar dhe feedbacku që kam marë ka qënë thjesht një zero. Edhe pse pa përmëndur e më absolutisht. Po thjesht duke parë që kishte gogja thjesht mënyra se si i transmetohet e gjërat dhe kur ka ardhur momenti të pjesa e shikushmëriz dhe gjithë shka feedbacku të shqitje doja të dilja më tepër, ka qenë thjesht një zero, nuk ka pasur absolutisht fare, dhe ishte gjatë gjithë kohës donte që unë të ndimoja përsa i përket marketingut, se si të bënte atë loj gjëje. Por që më përpara kemi paguar gogja shumë, por që s'kemi marrë absolutisht feedback. Tani jo, jo. Është më mirë të vlenë më shumë të bësh vetë të pjesë. Absolutisht dhe sponsorizimi është një... Fantastik. Nuk e cituam këtë pjesë, sponsorizimi për shumë bizneset, më mirë sponsorizim sa më shumë, që të ketë një shikushmëri shumë të lartë, si për femra dhe për bizneset e cilat janë të fokusuar tek pjesa e meshkujve, sponsorizimi është gjëja më e mirë që mund të bëj një biznes. Shumë, realisht është më i knajshëm. Po, ideja është për atë që ti paguan ti merë mbrapsht. Po, direkt. Të pak të në shkosa të ku je. Po, edhe është shumë efektive. Një tjetër hile është edhe cross-shitja, ose flasim për shqitje, po flasim edhe për shpërndarje. Ti mund të shpërndarës një kotësisht një ti material në rritet të ndryshme sociale. Dhe ti përzjen audiencën tënde. Ti e poston të njëjtin material, si në Instagram, si në Facebook, si në TikTok, dhe të vjen audiencë nga të rjetë që ti do, po nga të gjitha rjetët të tua sociale, ose dhe në YouTube. Kështu që mendoj që është një hile që mua personalisht më ka vlejtur. Si të bëjmë lek me Instagramin? Të gjejmë qëfar nga përqenë të bëjmë, pasionin tonë, edhe të monetizojmë ato. Në rastin konkret, me recetat të thjeshta për bebe. Në të kundërt, këte i kemi për skin care, edhe unë me pasionin për të qënë në social media. Jemi tre shembuj që kemi gjetur qëfar nga përqenë të bëjmë. Qëfar dim... Mund të ka për të dhe një të qap? Nëse nuk e vendos, do të vijunë. Okej. Ngeci, okej. Dim qëfar bëjmë më mirë edhe e monetizojmë ato. Kjo është ideja. A ka profesione, për që e profesione, për a ishko sa presim të na kthehet në të ardhura, që nuk mund të ta gjejmë veten në rrjetet sociale, pra nuk ke se si promovon ato dhe ti kthesh në një punë. Në fillimet... Të vështirë ose të pamundurë ndështë? Në fillimet e mija, mendoja që do ta kisha shumë të vështirë të marketoja X business, për shembul avokat, ose klinik mjekësore, thosha, po mirë, kush do rritë të kërkoj tani klinikën mjekësore për shëndetin e vetë një Instagram, por që të ditërisht, zdo biznes e ka gjetë... Në bëri pandemija që atë të përplasështë. E ka gjetë edhe ka formuar prezencën shumë mirë në rjetë. Mjafton të di qëfar kërkon nga rjetë i social, a do të shesi, apo si është të ketë një prezencë aty për të njohur, për të marë kontakte, për të marë leads. Shku që nëse ne dim qëfar duam, edhe di mënyrën se si ta bëjmë ta, po ledzojmë, mësojmë, pyesim, mund të bëhet shumë mirë. Dheri atë bëhet dhe sa go misteri ka në Instagram. Ka? Po. Kështu që nuk ka asgjë të pamundur. Dheri ku lejohet, po themi, që një ndjekës të të shkruaj, të të komentoj dhe të të bëj pyetje? Se kam përshtypje... E ke pyetur në pikën e duhur. Okej, se kam përshtypje filloj dhe qajnë halë dhe qojnë foto dhe presni përgjigje aty në moment dhe se kuptoj që ti mund t'jesht ndërkohë duke gatuar për vete dhe nuk e ke... Ka është një pikë shumë e fort në rjetët socialë. Unë i kam pasur taktikë
aktivizuar e njoftimet e Instagramit për diku 3 muaj. Por si ke më? E parë. Ja, absolutisht jo. I kam të figura të gjitha dhe unë marr kohën time për t'ju kthyer përgjigjet të gjithëve dhe caktoj një orar fiks gjatë ditës ose dy herë në ditë që unë të merrem vetëm me mesazhet. Sepse në momentin që ti i lë mesazhet të vinë gjatë gjithë kohës në Instagram, është për mendimin tim është një shpërqendrim shumë e madh. Sepse njëkohësisht në bashkë me Instagramit kemi një jetë. Pikërisht, pra. Kështu që në atë moment në darkë, në shumë atë kohë i ka rënë telefonin në dorë, thotë se po i shkruaj një herë. Dikush un kam ndjekur punën njëkohësisht me Instagramin për një kohë të gjatë, gati një vit isha edhe në punë, isha gjatë gjithë kohës në takime, në makinë, në Instagramin vetëm binte. Gjatë gjithë kohës në mbledhje kudo vetëm vini notification dhe pyetje nga më të ndryshmet. Kështu që vjen një moment që ti duhet të vendosësh një limit me veten tënde fillimisht dhe pastaj me ndjekësit. Por që funksionon shumë mirë. Kështu që në farë mënyrë, si një zyrë e cila qëndron e hapur aty po, me këshillim me publikun me orare fikse, do të respektohen nëse e di që ka një orar. Absolutisht, por në momentin që ti jep nga vetë, unë me profesion jam farmaciste, ndjes, unë me profesion jam farmaciste dhe njerëzit janë shumë të etur për informacion. Kështu që pyesin lloj-lloj hallesh. Fillojnë dhe kanë jepton që ti fillosh. Shumë e vështirë që ti ta vendosësh kufirin. Në momentin që vendos një limit kohor, është më thjeshtë. Ne e quajmë që deri këtu. Deri këtu. Si ja bën me këtë pjesën e orareve të tua? Zakonisht Instagramin në pjesën e në orare të darkë se përdor. Gjatë ditës absolutisht pothuajse fare thjesht mundohem të bëj videot e çfarë mundohem për pjesën e recetave apo pjesën e kthimit të përgjigjeve janë ashkaloj, i shikoj në darkët, në orare të darkës, kur normalisht kam fikur çdo gjë dhe jam në qetësinë time. Dhe i shikoj më shumë vëmendje sepse aty ka pyetje nga më të ndryshmet, ka pyetje për pjesën e recetave, ka pyetje e shtatzanisë, duke qenë se janë shumë informacione dhe normalisht mundohem t'i kthej përgjigje aq sa mundem. E të tjerave me video nga Instagrami. Okej, okay, ka më pyetje që si kthehet kur përgjigje? Po, realisht ka. Okay. kur kalen dhe pjesa personale, apo? Se ma do mundja ka dhe të tila. Po, pjesin, do më thënë, mundon të hynë në thelsi të shumë gjërave. Dhe okay. Kur e shikon që normalisht ne ndajmë jo të gjithë jetën tonë personale në Instagram, dhe kur pyetjet bën të shpesht, apo po për të njëjtën gjë, e vetëm e gjë që të ngelet është se të fusësh një blog, themi, sepse bëhet e mërzitshme. Njëjta pyetje nga shumë persona, por që do dhe realisht edhe me adresat fake të cilët mund të bezdisin në shumë raste. Por që mundohemi t'i anashkalojmë me shumë qetësi dhe dashuri, sepse në të kundërt nuk ja dalim dot. Për ta mbyllur çdo themi, jemi në fund. Le të gjej një arsye që ta përdorin Instagramin për të fituar para. Ta gjejnë një arsye. Edhe jo për të humbur kohë. Të gjithë mund ta gjejnë. Të gjithë mund ta gjejnë një arsye për të qenë në Instagram për të fituar në mënyrën e tyre. Kështu që gjithkush mund të marrë nga Instagrami çfarë ai ka për qëllim të marrë. Faleminderit shumë që ishit me mua në studio. Faleminderit shumë këndshme dhe besoj se mësuam shumë ne dhe ju që po na ndiqni. Faleminderit. Faleminderit. Ndahemi nga transmetimi, shihemi sërish.